Kur i kthyem bash në studio, e tani si që morët vesh nga kjo moment që jemi në rubrikën Pet Love, e bash me mu është Koko, bash me pronarin e ti e lëtën të mavën që kanë ardhë prej Mitrovicës të sëd, bash me neve në studio, edhe na kanë ljumë të ru. Këtë ekip mamas Kokos, këna bu e lëtën, falim dhe që na kësë tjilë Koko më fillimisht, dhe falim dhe që na kënë ma që kështu me më gjesë. Hajde. Cool. A ke mujtë mu zhua e mirë, fillimisht? Mirë, falim dhejret. Që nuk po pritoj që mu zhua dhe po që ishe me disponir me kuptum, se me po kokën edhe mu që keq, nuk pas ka mund si heq. O, nuk e di bash me vjosën e diskutum, që halua nuk kemi pas në Pet Love, rocë matë mirë, edhe qenë matë mirë, që si arush i vogël. Qëpa rocë është? Është shpit gjermën. Është mini shpis, dhe me thonë një kohë 8 jovsh, e kena morë që 4 jove kena. Është i gjinis ma shkullure, është anti-allergjik. E pas ka një përbërësi shumë të madhe, për gjitha ta njerës që kanë do një antojt familjes që vunë për do një allergjia, ju këtë gojle e pas këtë hekë. E kena hekë edhe të kena bota shpis të familjes, nuk mundu me do. Si fmi dhashtë. Ta, edhe si fmi, po, konsiderion për shtarë. Edhe po të shtenë me do. Është shumë i vogël. E kina që katër jo... A vitët ma shumë? Është dikën derin 30 cm, 35. E vesht i mon nalt, edhe bistin e mon do më honë rrët. Në shtë, veç ta është adin që është halo i vogël. Aha, okej, po. Tu rritë dhe... Indërën të ashkimet, fillën dhëmë të këtu. Okej, okej. Kujtë ka qenë ideja për me marë kokën? Idejnë se kena posë me marë heqë, po një mërgjimtor i ka blejë për fmitë vetë edhe... Këtë para se me shku për Suedi, tha pi qenë i strejmore. Edhe ne i ka posë dë, thashe e thashe to për marën e, thashe për marë për mutërën, edhe me njerë e gomorë e këm shtimë rena. Tha që se mon adin, tha e qej, tha po e strejmore t'i ka lypë edhe porë, thashe e thashe ne, thashe për të marë porë e ishte, veç jam bas gjeni. Pas ka qej dashurin që kem polë me kogë. Emrina, ja ke vendos vetë, apo e ka posë? Jo, mutërë e ka vendos, a e mirët ma shumë me to. Aja do me thonë të në kuën edhe në stëpë me to. A të ka ka dhupë se Koko, ku i ka ardhë ideja? Veq i ka ardhë ideja, ka thonë veq për kam qef me alon emrin Koko edhe... Okej. Ajo pi 5 vë të umirë sot me to, me nxesu që u e kallo... A po, a për me ardhë sot në studio. Edhe alo, ma si ka i Koko, i ka shumë një shumë të mirë. O, shumë, shumë mirë. Ma shumë mirë i Koko a kima të kësë. A e lëtona apo shtil mu kujdejtës për to me mirë bajt, me lo, me ushqy, edhe me mësu të shumë mu kujdejtës për një beve të vogël. Tash për me këshyrë to të dëminajtë shumë gotë, se ko dhe në gjyrën e borë edhe lypë shumë vëmendja, dhe nësë është i vogël edhe shumë energjek, më thonë nësë të vishë rënd të levizë të të kafshu, edhe me bomës me lu me tonë, vishë anis bërtet, vishë me lu. E dëmë vëmendje? Shumë dëmë vëmendje. A ka qenë fështirë me mësu për nevojat, ku duhet me i bo? Jo, qatë zërë se... Ta shumësu, a? Ta shpo. Okej. Veq, o të qëmë pa në kërë, po apet së rejke dhe i këtë sjupret ke pëmë dhe këtë. A po, e po është që Koko hetë s'ke vetë, për cel ke Eltonin. I zoti i vetës. Nuk ishë nevoj me mbajt militar Kokën. U shjapu e fukë, e muje. Po e danë studion tonë për mduket Koko. Po tu te me milion vita vëllinë. Êshtë kafsha ma e vogël, përveç maceve që i kemi pasit që mundën me qenë në gjatësi të Kokës. Eltën, ti më ke thonë mu që mundet edhe me lemë, mësë me nalion ratë, për shumë i urë për doke. Asë nësë mi besej fërë që shë të nejtë, që të ashtë. Po, që nga shumë i urë. Po, të regojtë të kërra ta fmit që jenë shërë anë shpe, kur të shkojnë të një të kënë mësafer, urtohen. Janë, kanë qenë dakojtë edhe prindrit se shpe shërë, ose nërat, ose babalojët. Jam pak, e zë fillojmë këndër kafshëve, mi majtë në shtëpe, a ka qenë e fështirë mi bindë? Bo, bësh fërtë s'ma prish, me momin pak problem, të i ke kuku të pia, ta një nërë. A, no, na, t'je në gjërë momë këndër. E s'ki që shme le fërdu, më zve vajtë. Lidhe dhe nona? Po, në shtëp, do me thonë me tojnë a krejtë bashkë, qysh është del jashtë, vishë kërë e shehin mrena, do me thonë e ka botë ashtë shpinë, hen del këndër. E pas ka hapsirë sa dushë kërë me uenë. Po i so delja, so në mrena, ta shveq... A e qatë me shëtitë shpesh? Ja, shtë ju kërkën se njerë aloj vugën. Aloj vugën. Edhe nëj bakterë, nëj semën, me njerë me mytë, se ta shë vakcina të dhe aloj vugën. Ta shë njerë veq shpet, dire sot i bënë 4-5 mujë. A shtë të ka thamë veterinari? Po se
edhe ven ka u bëll edhe... Po, në, është i vogël, nuk ka nevoj me agju shumë energji që me dojnë, energjin që e ka agju në shpe. Ma shumë i vim për murrit, se po. Kërë roca e ty në vëdhëmi posë vesh nalë, e kjo i ka pusht. E ta është i vim shumë energji për mindrejsh vesh të vëtimet. Shka ka diçka tjetër të veçantë roca e kokës? Roca e kokës ka të veçantë që nuk i argitet edhe nuk i vjen era, në më nuk ka jori. Matë mirën e paska. Që një aftyre në gjëllore. Që një aftyre në një fotografi të kokës. Apo për ndryshe koko e ka racën e vengjyren shumë plet mi për shtate dhe aksesor ndryshe ma keni fillu me këshirë se momentin që me një kofsh ma ndej lindo shira me zbukuru edhe ma shumë edhe me këshirë. I ka posë për nuk i len. Nuk i len. Se me njerë tani fillon adin me kru vetën edhe me rënd që e ka shumë rënd. E acarojnë. Me njerë heciden. Sko qef me posë kërgjë, veç qështë me hunë. Êshtë i bukur vetë dhe nuk duke kërgjë. Nuk pas ka nevoj vëlla për kërgjë. Qështë për ta merë ka zanë në mbëllë. Hajde dhe njëherë kërgjë të matë. Nuk e di nëse sot ki më këtë në shpe. Se për më duke të pështirë se këtë me rëndë dhe këna vë ekipa me majë pak me rënjoni, me rënjoni. A për tu të shë ju? O, luqë ka i bukur. Hajde re pak qëtë. E tanë keni mendu me malë dhe një kafsht jetë ndërkoha, po është herë dhe mendu se kokon ka nevoj me urritë edhe për kujdes, është herë. Kena mendu me morë edhe një gjinis femërurë, mi do me homi bo qef, po njëherë... Të njëten rotë. Njëten rotë. Njëten rotë. Se këta dalojnë mini shpec, ko dhe shpec normal, ko dhe shpec po me janë, ta shko lëllëj në gjyra ty në ko të borë, ko të... Kjenë si portokalt me të bordë. Okej, do një me ndru në gjyren, e që nushit vetëm bordë. Se e du në gjyren e bordë dhe këmë qef bordë. Po shirejnë që ka kemi shumë të krejtë bardë. Si koka. Okej, a keni me ndru me marë tash, apo ndështëta ma vonë? Masi që koko të rritet edhe pak. Edhe pak, nështëta ma mi se... Dytë vetë gjelë gogja problematikë. Dëtë shumë vëmen që mi hepë dëve. Unë edhe pse e këmë punën nga të shpeshe shë vjenë, derit e dera, dhe a bëjtë momit, dilë merë se për ma shkine i kjerë në sen. Ose të përcilë derit e dera dhe këthejhet, delë për por, aso për mas, ose të jemra. A i pëse shumë i vogël që nga shushnu me një herë në kjerë? Shumë është energjik, kur s'nolli, të në ditën edhe në kjerë, veç reketu mi ka fshu të tuja të kjitë, si s'lusha me to, veç anë iske pisket ke. A më kështu A ka qenë, a është fështirë për komanda, për shambullë, kur dënë me mësu? Mu ullë, me posë të ashtë mjepë në i senë. Se në është hajloj vogëlë, apo kuptan? Mu ullë ullët edhe të ebë durën, të ashtë me posë për di greju pu. Oke, në është ta me posë ushqen për mjepë? Po, oke. Nese, s'kemi me vetë të tritë, se e këshim prëvu. E tonë të jetën në Mitrovicë, është fështin me gjithë, ka qenë fështin me gjithë një veterinojt për shtatë shëmë edhe një veterinojt mirë që të jabesën shëndetin e kokës? Po, ta është është zërë me gjithë, se edhe s'kanë shumë ku se të umerë me qenë të rrugës e me këse. Amo, po, e kina njën Mitrovicë, e një mëti edhe a i merët me to për këtë senet. Vjen të shpia e këshyrë, së problemë fërtë. Edhe kësë mëna me qunë, nëhera i vjen në këshyrë. Cilat kanë qenë komentet për i shoshnitë, për shambull kërë kam po që e ke marë kërë. A ju shkrinë në një herë. A ju kanë komentet të kërë nevjosë, a kanë nga gu, o, të i mirë. Shtëpuve që dhe kanë thonë, qa për dëmbre me kitë motë, ku për dëmbre që. Pas kanë ngutë spak, Filiva. One për vejti i du shumë edhe pi vugil, këm posë qef, këm posë pletë rotës atyra, këna mojtë, a mu si shpitë gjërmën këtë rotës atyem për vejti nume njësë. Po më duke që qenë kja dhuru si qenëve, ma shumë se i mocave. Ma shumë i qenëve, mocat si këmë fërë qenë. Nuk i dënë, okej. Fatë ke cishtë minuta të rezervun për pet lovin për fundun. Na shumë po përtojmë me largu kokon për i surjes. Po dojmë me nejtë hajomë në kokon bre. Se na soli një energji shumë të mirë. Faleminderit shumë Eltan që ke arë sot me kokon prej Mitrovicës. Faleminderit shumë që e kësi u kokon. Koko? Shihemi, edhe një herë për fund.